there. Faleminderit zonja drejtuese Sancës, do të kisha përfunduar në fakt. Zoti kryeministër, ne nuk kemi asnjë problem, asnjë, po sigurisht që është ashtu rregulloria dhe drejtuesja e seancës e din. Kryetari i grupit ose një përfaqësues i caktuar prej tij merr fjalën në kohë barabart me kryeministrin, thotë rregulloria e kuvendit. Por me sa duket nuk ka rëndësi rregulloria, kanë rëndësi urdhrat që jep kryeministri. Patjetër do flas. Ne nuk kemi asnjë shqetësim se çfarë bëni ju me kandidaturën tonë për avokati popullit. As kemi lypur gjë, as po na falni gjë. Ka një proces kushtetues të zgjedhjes avokatit popullit që kërkon 84 vota. Sipas një traditë të nisur nga Partia Demokratike ku ishte në pushtet, ngritët një komision në Partinë Socialiste, sollët një emër dhe qeverisja atëhere, Partia Demokratike, ju a votoi. Kjo tradit u ruajt, do dalë dhe aty. Të lutem, a e lam që si dërhyjmë në diskutim, apo ti ke status veçante mund ndërysh. Unë po të sjaroj. Në 2017 e ruajtët ju këtë tradit. Dhe u votua avokati popull me 84 vota. Edhe në këtë rast, ka zotim publik nga ana juaj që do të votoni kandidatin e propozuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Ndoshta zoti kryeministër ju nuk jeni informuar, por të dy kryetarët e grupeve kanë pas së bashku me kryetaren e zëvendës kryetaren e komisionit ligjeve kanë pasur një proces konsultimi të kandidaturave. Grupi juaj parlamentar ka përjashtuar 6 nga 11 kandidatët që ne kishim propozuar. Nga pjesa e mbetur, si pas dakordësisë politike të arritur në këtë proces konsultimi, është e drejtë e grupit parlamentar të PD-s të sillte emër. Dhe kandidatura që ju përmendni që nuk është avokati PD-s, nuk ndahen avokatët në PD-s, në PS-s, në X-it apo Y-lonët. Avokatët marrin përsi për të përfaqësojnë çështje të cilit do pas një paragjykim. Kandidatura që ne kemi sjell nuk ishte kandidatur në listën e përjashtuar nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste. Megjithatë, është e drejta juaj, as ju nuk ju imponojmë kandidat, as nuk kemi asnjë interes për institucionin e avokatit popullit dhe suan ku askush këtu për zgjedhjen e avokatit të popullit. Ajo që ne u ankuam është tentativa juaj për të shëndërruar në seksion të Partisë Socialiste gjykatën kushtetuese të Shqipërisë. Teatri që bëri kryeministri duke u përpjekur për ta trajtuar këtë si një gjë që ishte në kokën tonë, një fantazi që nuk ka ndodhur, po ta përsëris. Ndoshta e kam bërë pa dijenin tënde, edhe pse ti ke bindja ime është je 100% në dijeni, po drejtuesit më të lartë të grupit tënd parlamentar jo vetëm kanë kërkuar vot për Ardian Dvoranin, por kanë angazhuar mafioz dhe oligark Zamir Mane për shembull. Zamir Mane për shembull, shoku jot. Unë, Sarilari, shoku jot. S'të pëlqen kjo? S'të pëlqen kjo? Nuk të pëlqen? Nuk të pëlqen? Ja ku e ke shembullin, po ta jap shembullin. Po ta jap shembullin. Ky person këtu është quar dhe është intimiduar nga filani. Jo merrni emra në përkoj kot. Ndregon shokët. Mos u nefrikos. Oligarkët e tu mafiosët e tu. Oligarkët e tu mafiosët e tu. Ai, le oligarkët tani, u përqendrove te mafiozët. Oligarkët janë normale. Mafiozët është problemi, ë? Mafiozët është problemi, ë? Jep llogaritë se ke angazhuar oligarkët. Mor zotri të qohet personi dhe të thot më ka i tini duar filani. Jo me shpifje. I ke qut ti. Një qet shpifësish. I ke qut ti. Ja se i ke bindje ti. Ti kam quar unë se i ke bindje ti. Ti i ke qut ti. Ti. Për ta shëndru gjukatën kushtetuese. Ju lutem teknika isha një fjallën zotit Bardhi. Zoti Pendavinje ka fjallën. Po. Bolta ne. Jo, jo aren.
Këtu që dëgjoj, si që dëgjova juve dje teksa Shanit kolegët tuaj. Dakord? Kështu që mos e kërkoni këtë gjë nga unë, po kërkoni të vetë përmbajeni në këto diskutime. Në rregull? Ju lutem mos flisni nga vendi. Ju lutem zoti Bardhi, keni nga fillimi deri në këtë moment të zhvillimit të kësaj seance, që realisht keni mbritur në pikën që tu ishet e drejta fjalës deri në fund të seancës. Ardhi uluni 2000 Por cilët e mërë të përgjim të mërë palaco? Por cilët e mërë? I e një palaco cirku. I palaco e jenë gjëndje që jenë gjëndje të adosh shkëtyrën dhe zërin një cirku i njeshrash, akuzash, mashtrimesh dhe fantazish. Këtë turqë. Qarë që si e truaj, po si jam si tyru, nuk jam si tyru, nuk jam falaqë si puna jote, që të ruaj që si, kur më thonë fjallë pa vërdeta. I kërë falaqë, i e një falaqë sirku. I kërë falaqë mi. Kolegë, rifillojmë seancën, i lutem sekretariatit për procedurat dhe votimet, që në bazë të nenit 65, të marë masën disiplinore të përjashtimit nga seanca plenare të zotit Bardhi. Po pa tjetër. Pa tjetër, zonja Vokshi, mos u shqetësoni, qëndroni aty ku jeni, edhe ju shpesher jeni bërë pjesë ushqyerjes së konfliktit. Zotit Bardhi, ju lutem lini sallën. Lini sallën tani bollë të pruat. Lini sallën.